Shuhet akademiku Jorgo Bulo, kritiku letrar Jorgo Bulo, u nda nga jeta e papritur në moshën 76 vjeçare gjatë një aktiviteti kulturor në Përmet. Në nder të tij, edhe kuvendi i Shqipërisë mbajti një minutë heshtje. Unë i propozoj këtij kuvendi për shkak të personalitetit që përfaqëson, e kontributit që ka dhënë Jorgo Bulo, të mbajmë një minutë heshtje. Akademiku Jorgo Bulo mbante titullin profesor doktor dhe është autori një sër studimesh në fushën e letërsisë. Ai është një ndër gjuhëtarët që ka bërë shpjegimin e disa termave të shkencës së teknikës për hartuesit e fjalorit të gjuhës shqipe. Botuar në Tiranë në vitin 1980, prej vitesh Jorgo Bulo ka dhënë kontributin e tij në Akademinë e Shkencave si përgjegjës i departamentit të studimeve letrare.